Ndërka që Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja është duke folur për gazetarët, më njëherë pasi ka përfunduar rekomandimet e tij në prokurorinë e përgjithshme. Do t'i përgjigjem pyetjes tënde, por e the që doli i qeshur dhe i buzëqeshur nga ky takim. Sigurisht unë sa herë rikthehem në këtë vend, rikthehem pas 13 vjetësh mos gaboj, kjo është shtëpia ime natyrale sepse ky është edhe profesioni. Unë kam deklaruar, ju e dini, unë kam qenë prokuror dhe sa herë vi këtu, unë e konsideroj veten si në shtëpinë time dhe mes miq dhe kolegësh me të cilët na lidh profesioni, por edhe do të sa të jemi gjallë me këtë profesion jemi të identifikuar. Sigurisht sot isha si ministri i drejtësisë për të prezantuar rekomandimet e Këshillit të Ministrave në luftë kundër kriminalitetit për vitin 2024. Ka bërë drejtuesi i SPAK-ut për të qartësuar statusin e prokurorëve të prurisë posaçme pas marrimit të mandatit 9 vjeçar, ajo që do të duhet të adresohet tani, unë kam bërë të qartë qëndrimin tim, ajo që do të duhet të adresohet tani është që tjetër gjë është e drejta që parashikon ligji, tjetër gjë është garantimi i ushtrimit dhe i vazhdimit të funksioneve të kësaj trupe nesër në institucionet e prokurisë. SPAK-u sot është prokurori që për nga niveli është e barazuar me prokurorin e apel dhe prokurorëve të prurisë posaçme. Pas marrimit të mandatit në atë strukturë, do të duhet të garantohet vazhdimi i funksioneve si prokuror në nivel apeli, ose nëse duan pastaj si çdo ligji në nivelin e prokurorive të shkallës parë si drejtues apo në një vend tjetër, kjo bëhet me pëlqimin e tyre. Ata duan vazhdim prokurorin e posaçme. Ai kandidim të tyre do pranohet deri kandidimin. Sot kushtetuta ka këtë parashikim. 9 vjet pa drejtë rizgjedhje. Por pristi, ata janë në vitin e 5 të ushtrimit funksioneve të tyre, në momentin që do të shtrohet për diskutim kjo kërkesë e tyre, nëse do të shtrohet kjo kërkesë e tyre, sigurisht jeni të bindur që si ministri i drejtësisë dhe si ligjvonës, pa diskutim që unë jam krahun e prokurorëve. Pra të jepni votë. Unë jam krahun e prokurorëve, të prurisë posaçme. Kur të shtrohet ky diskutim për majorancën, sigurisht do kemi edhe një qëndrim, sepse ju e dini që kushtetuta kërkon një vullnet më të gjerë se sa të majorancës. Faleminderit. Prokurori i përgjithshëm Ocean Çela në raportimin e tij para Këshillit të Lartë të Prokurorisë pretendoi se kodi i ri penal i cili është në hartim e sipër është i parakohshëm. Në çfarë faze ndodhet aktualisht kodi penal dhe çfarë koment keni ju në lidhje me këtë qëndrim të prokurorit të përgjithshëm? Që duhet një kod i ri penal, këtë nuk e them unë. Që Shqipëria do duhet këtë një kod të ri penal, ne jemi në procesin e negociatave dhe të integrimit në bashkimin evropian, është kërkesë e Brukselit që Shqipëria do duhet këtë një kod të ri penal që ti përgjigjet dinamikave të zhvillimit shoqërisë, po pse jo edhe të zhvillimit të teknologjisë. Kemi një kod penal që është miratuar në vitin 1995, atëherë kur kishim ligjin për dispozitat kryesore kushtetuese, sepse ju e dini që kushtetuta e Shqipërisë u miratua në 1998, dhe që në këtë kod penal, për shkak të zhvillimit shoqërisë, për shkak zhvillimit ekonomik dhe teknologjisë, ju e dini është ndërhyrë 33 herë. Pra, e kemi bërë kodin penal që kemi sot fuqi arna. Ndaj, Brukseli, por dhe koha kërkon që ne të kemi një kod tri penal. Ka një draft, një produkt të një grupi pune, që është dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë, që do të duhet t'i nështrohet një konsultimi gjërë publik, sepse miratimi kodit penal kërkon në shumis të cilësuar dhe unë personalisht dua që ky kod, ky draft të marrë gjithë kohën e durë për t'u nështrua një konsultimi gjërë publik mes profesionistët ligjit, shoqëri civile, medjave, prokurorve, gjyqtarve, sepse do tjetë një kod penal që do të i rezistoj kohës edhe për 20-30 vitet që vinë, edhe që do tjetë një kod penal me cilin ne do të përafrojemi legislacionin ton penal me, edhe me bashkimin evropian. Reflektohen sot në atë draft pune 61 direktiva të bashkimit evropian në fushën penal. Në momentin e durë dhe në kohën e durë do ta hedhin për konsultim publik. Sa i takon fazës së dytë amnistisë, ka një koordinim mes drejtorive të burgjeve dhe prokurorive për të firmosur urdhat e ekzekutimit për personat që kanë përfituar kryesisht ulje dënimi me një vit e gjysmë apo edhe dy vite burg?
sa i takon zbatimit të amnistis, çdo ditë ka një koordinim të punës mes drejtorisë përgjithshme të burgjeve dhe zyrave të ekzekutimit të vendimeve penale të formës prerë në të 13 prokurorit e juridiksionit përgjithshëm, edhe me SPAK-un dhe vazhdon ky komunikim sepse kjo në fund fundit është detyrë që buron nga ligji i amnistisë dhe është detyrim dhe për ne por edhe për prokurorët e ekzekutimit vendimeve penale. Shumë faleminderit edhe për pasqyrimin e këtij aktiviteti. Një pyetje. Ti keni bërë një deklaratë ndaj deputetit Sheu për ku keni thënë që do të prezantoni. Çfarë konteksti keni thënë për deklaratë? Të lutem dje ishte dje. Edhe gjithçka dje ishte dje. Dhe gjithçka i takon atij debati politik të zhvilluar brenda asaj sale. Sot është një ditë e re, është ditë e premte dhe jemi edhe në prag të festës së Pashkës, është një ditë e re. Kam dëgjuar sot, kam nga stafi im që edhe për gjatë shumë emisioneve brenda mbas dite ka vazhduar të trajtohet kjo gjë edhe në media, mirë bën që e trajtojnë. Por personalisht më bëri pak nostalgjik se më ktheu si dikur në ato ankesa që kishin ku ishin klas parë dhe që shkonin tek zisha për të zgjidhur. Por problemi është se mosha bën veten, koha bën veten, ne nuk mund të themi më në klas parë. Ai debati takon tërsisht një debati politik brenda sallës së kuvendit. Sot jemi për tjera punë dhe unë dua ta mbyll me një urim për festat e Pashkëve dhe të keni një fundjavë të qetë edhe të vazhdoni të kryeni misionin tuaj sepse puna jonë pa ju ngjelet vetëm brenda katër mureve. Do ta vazhdoj ta them dhe do ta përsëris. Ju jeni mediat dhe ju gazetarët jeni shtysa kryesore që e shtyt Ministrinë e Drejtësisë që pas më shumë se 4 vjetësh ti drejtohemi kuvendit për të patur një ligj amnistie që është një nga ligjet më qëllimira që janë miratuar në atë parlament dhe që u është dhënë mundësia afër 800 vetëve të bashkohen me familjet e tyre, por edhe të integrohen në shoqëri. Për më gjatë, për të gjitha dilemat dhe pyetjet për amnistin, të mos i zbulojm para ditës së ende, sepse ditën e ende më kanë kërkuar në interpelancë dhe atje do t'i marrin të gjitha përgjigjet. S'ka asnjë gjë për të fshehur në atë ligj, as unë si ministër drejtësie, as ai ligj. Është një ligj që do të duhet, pse jo, ta kemi në jo të këtyre përmasave, ta kemi parlamentit ta aplikoj sa e tjetër në boshme. Respekte dhe mirënjohje.